Se ne vajzat jemi tepër shohim gjitha detajet, edhe çka një detaj pak më parë në lidhje me lidhje me golat, e shikon që edhe ne po të duam tym në botën. Jo, është mirë fare. Se futbolli është kryesisht tek djemt, por jashtë edhe ne jemi tepër detaj. Po, shqipëqen futbollistët apo loja futbollit. E po të duam vajzat.